Irfan Dogjeri është një qytetar i Tiranës me statusin e invalidit që deri më 31 maj ka udhëtuar falas me autobus urban. Nga 1 qershori, fatorinot i kërkojnë paratë e biletës duke mos i njohur më këtë dokument invaliditeti. Kur juve dorëzoni këtë dokument, fatorino ju kërkon para për... Pa tjetër, ne qeshim jo thëtë zëni kena urdhën prej drejtorijet që duhet pagu, kaq. Si ky qytetar, rastet të tjera ka shumë. Ministri i Mëshirës Sociale dhe Rinisë Arjon Veliaj, pas situatën nga afër duke hipur dhe në autobusin e linjës Kombinat Kino Studio. Ministri akuzoi bashkinë se ka krijuar ajo këtë situatë, duke shprehur angazhimin se do të merret vetë personalisht. Bashkia e Tiranës, unë e kuptoj që është e zënë me shqupin edhe me gjithë logjistikën e çadrave, po duhet të interesohet për çështjet e Bashkisë Tiranës. Unë do merrem personalisht me gjithë fuqinë që më garanton ligji, me inspektorat pune, me tatimor, me polici, me prokurori dhe kush nuk e zbaton këtë ligj. Nga ana e shoqatave, të autobusëve dhe kompanive, do ta humbasi licencën? Bashkia e Tiranës, së bashku me grupet e interesit me shoqatën e parë e tetraplegjive, i tha ministrit të lërë shohun, por të tregoj përse me VKM nuk miraton fondin. Brenda afatit një mujor, të miratoj vendimin e këshillit ministrave ku përcaktohen qartë kriteret, procedurat e subvencionimit të shtresave nevojë, e financimit të shtresave nevojë për transportin publik. Bashkia ka lënë një muaj kohë ministrisë për të miratuar fondin, ndërsa ka qetësuar personat me aftësi të kufizuar që përdorin transportin publik, se përgjatë kësaj kohe nuk do të paguajnë për asnjë bilet urbani.